Në akuzën kërcënim terrorist ndaj rendit kushtetues dhe sigurisë ku parashihet dënim minimal prej 10 vite burg. Ishkrye parlamentari Trajko Veljanovski u dënua me 6 vite 6 muaj burg. Ish ministrat Mileja Nakijevski dhe Spire Ristovski me nga 6 vite 3 muaj, ndërsa ish drejtori drejtorisë për siguri dhe kundërzbulim Vladimir Atanasovski me 6 vite burg. Gjykasi tha se ekzistojnë rrethana lehtësuese për këta të akuzuar për shkak të bashkëpunimit gjatë procedurës dhe ligjit për amnisti. Ndaj të akuzuarve përcaktohet masa paraburgim shtëpiak deri në vlefshmërinë e akt gjykimit, gjithsesi fillimin e kryerjes së dënimit. Për prokurorin dënimi është nën minimale, duke pasur parasysh faktin se për këtë vepër parashihet minimum 10 vite burg. Prokuroria Gordana Smaqovska paralajmëroi ankesa ndaj këtij vendimi. Jam e befasuar unë si prokurore për këto dënime të ulta, pasi që në gjykimi paraprak për kryerësit e aktit të dhunshëm në kuvent u dhanë dënime shumë të larta. Me vendimin e gjykatës nuk pajtohet as palamrojtëse. Avokati Elenko Milanov thekson se mbetet e paqartë për së është sjell vendimi, nëse ai ka të bëjë me dhunën në kuvend apo protestat. Në rastin konkret, si pjesë mbrojtjes, vlerësoj se nuk mund të kishte dënim në këtë lëndë, kështu që për çfarëdo lloj dënimi nuk jemi të kënaqur dhe nuk mund ta komentoj. Gjithsesi, se do ta ankohemi ndaj këtij akt gjykimi. Për ish kryeministrin dhe ish kreun e VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski, i cili ndodhet në arrati në Hungari, dhe Nikola Boshkovski në drejtorisë për siguri dhe kundërzbulim, i cili është po ashtu i arratisur, gjykatësi tha se procedura do të ndalet derisa ata të gjenden e gjithësisht të arrestohen.